Quando vê isso? Vai. Ciao bune, a jemi. Merri që tu bumbica, edhe vje ka akshomi, e për cilë mirë këtu gjendje. Kush del javanxhi, pish asoj dire, më ma shashtris. Po vlone, ti shashtris një ketë, kush del pish asoj dire, po amen ja 5 euro, bile. A bën dy? A bën, hajtëm. Qërë një tele pikëm, edhe më sarë, me mi shashtris. Aj, të kry. Vesh për dajki, dajki! Ce era? Pasi pleve djali të rota? Pas ka pos, babadimni me ormi pru më rota ta? O, Bob, babadimni ve presa, vishet në Drenic, kish me shku tani po veke në Prishtin. Drenic, hënes! E që ato dy krizma qa ke? Që ato dy krizma qa ke na? Qua e që lukohet, kalzej? Ajde shtu në të mi. Masi vesh po vetë qa ken, ken dy krizma në Paris. Ato të në baba? Jo mu sum tëtën, po e këshin tut babadimnin. Edhe babadimni të rathar, a? Po normal që të rathar. I kish shkep gjithë ka dhuratat, si kish më rikë të me him Prishtin, e këshin tut e ishik. Hajde, ren, hajde, rejt i djallin se mu s'monish me mrejt. Që i bre baba dhe të ren, a? Kush bre po ren? Qitar dolin lojme ti i ngën, e e mërvesh. Qëre baba që pëtëm? Mos ma blesh një dhërot, emnin të emfshi e piti komentave, mu djoll mos unki. Me tafshi emnin? Ma përpora tafshi nonën, se sa tafshi emnin ty, e pëdo? O bur, apo që është me dollë mi a blesh dhëratën djollit, a shërën kime ma po? E mërë Bob, e qysh kur gjos po mblesh, e be Bob kastravec i shekon. Ani që këmë thët kastravec? Po kastravec Boba, po kastravec bio. Nëse si blesh kur gjo, shkofshe mos u këthefsh. Shkofshe u këthefsha, e ty mos gjithsha. Unë e po dalë me Alitin me pika i kofe, tani shumë i për dhurota. Edhe mos ja qilë një këjna derën veç në omës temë, dhe i të këthin onë. Por i notë të tënë, ku mja qilë derën, kusht jam sy kësoj dere. Ej, bre, ej! Po jo mua gënëp! Ua se dita, vlo! Unë jam! I trenti! Ja ban gjithë, edhe nga këshëm! Këtë më shumë shpirëti. E brenon, a henive bobën, qëfar rënë se ish? O, djolli jam, s'po rënë, po nështë të skopore. Li brenon, mësë mëna, më mështin gjëna, se përshkajt e gjysha, nështë të më blinë e dhurot, se këj boba e mësë prit për ti në sen, se këj së blinë kur gjo. Po me qëka ka me ta blinë ata, gjyshe e gjyshe, me benzia? E dirën e me benzia ta më blinë, e si këj boba e më po hecëve. Qka jetu boj që që të nditën kompjuter, me ka njetu shkrua? Po qa ka me boj nëmë po shkruj me një femën? Kur gjo nuk jetu bo, e këni kishë përshkruna me femën, a? Kush është e femën? Po kjo femën e nëmë po thët hajde në Gjermani. E në Gjermani? E kush kjo ka kje femën, Gjermonka? Jo, mërë shqiptore është për kalin në Gjermani. E, ti shkon bo bajura me t'lija me ju po. Se mos me paskonaj me ja ullon tanë këtë pasuni që ja u kalon. Ju, ti me gjithë vlonë tanë, ma ti kishë i purë të shishe. A bëm dhe në me mlorat, se më ka lezë kjo femë në më ka kolë kretë. Lezë, kallë, se me di qëfar këtu li je ti. Kura jo me ty s'kishë pullë? Une këktulla? Këktull, këktull, me qëfar femë në këmë dzobë. Vesh, hana di kshila profilin me posh far kuka, shka tec, vesh fishlën. Fiu, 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 fiu. Qfar kuka, bre? Për kuka, këqëri kukat e minja. Gjdo moshku, hale ju fishlën, të dyave. Po mas i baba Rahmetlija sër gjallë, le të fishlën kër më s'nallën. Ej, aj që qoni kukave të minja, kër nuk ka fishluën. Qysh në ke bëneve, bro? Pa je fishvarke ka i herë si për shica, si rrët. Lena o Rahmetlin rahat, pa po më thët kjo qika me shku në Gjermani, qa përthu ti? Ti në Gjermani? Pa ku t'jepe mëre ty viz? Pa si s'ma jepe një ka përcej kufin në zezën. Ti në zezën?
zezën. O, oh, e zezën. Po ti as deri në latë në zezën nuk i kombre. U, ti vesh do por ami se tani është që është dajë. Le se kjo punë nuk kryhet kur. Po, apo vje me shku me prit vitin e rritë e dreni sonte. Jo, më qëfar, kur nuk vi. Ta po këtën që pelo famën në temën e mi apostër rotin në fotës. A vetën e prit vitin e rria? Jo, brenon se pres vetën e, po dajmë sheshe e kollu në rinia krejt. Veq ndash, unë e shkova. Më sëm prek. Oj, gruaj, po më spiskat, bre, më spiskat. Po, vërtas. Po, do të mija ditë shushur zotit që e këthuj dorën e se këthuj qafën. Që e këthuj dorën e nuk e këthuj komën. Se ishëm e të ratë, krej. Edhe ma mija që e këthuj, ti se me pas të rjurën. Ja, me qatom, shraba, me qatom. Hajde, një pijem. Mirë se gjitha që është gjyshe. Mirë se erdhe. Mërë një pijem, po pse erdhe ti? Ne apa të mdërmen me ardha tje. Tja pëshek kjo, gjyshe jo të gruje jem, që le dore, së më pregatit kur gjo për vitri. Qa keni me ardhe, s'ka dhurota, s'ka as vitri. A shumë për dhem gjysha? Shumë. E kishin tut babadimin se kishin lon me im Prishtin heq. Hajde, olë jem, se ka tut kërkosh. Jem ma vona, hajte më stanim. Grua, po shkojmë të qika atje e për presëm vitin e ri. Po qysh s'po shkojmë, pse qysh me nove kush ka me t'gatu me kitë krak, shto? Po mirë dhe, po për që ata pa thëm, shkojnë. Oh, po shkojnë, po i shumë, bas vjena jo, fizilluke. Po edhe nese vje, grua, qka ka t'keqë aty? Aja vjen të djali, ne shkojmë të qika. Mos fërni përgjyshën të eme se kejti ka zëj. Po të rëgaj mëre, punë e move. Pa ja e meritan me aprishë natën në viti tri. Ani qika jeme? O, qika jeme me sysë me shë. Ani bërgruë, po që hanë ka të bënë? Po qysh bre qka, ha? Pa e dinti që aja qikës te me kur lepe peke se ka bo. Po gjithë e ka kesh, e ka shoh, e ka... Lepre gjyshe se po du me vetë gjyshin di qa? Fol një pash, qka po të mënën? Gjysh, e kam një detyr që sëm pes gjithë dhe kur qysh. Cëllin detyr për gjyshit? Gjysh, o mërë që më një ka dhu tri fjoll që më fillojnë me gërmën të edhe më barojnë me gërmën të. Po mëre, e para, trotinet, fillojnë me ty, përfëndën me ty. Bravo Gjysh, e dyta në fjoll? E dyta, tërator. E ku është e këtë në fund Gjysh? Mu tëratorin ma kona shumë, shkruje në fund të. Gjysh, mos më bajgore, po gjoj të fjell tjera. Të e në të, eksplozivi. Pranua Gjysh mira. A më ka met edhe një, ha? Po. Pordhët me shumicë. Ku Gjysh, so pa lidhje, po që ka lidhje pordhët me të? Kanë lidhe edhe shumë bili. A di që shfilojnë? Tërt. Fillojnë me ty, përfundojnë me ty. Këfa! Që na kërdise, bre! Që dira, që pif. Pse me dalion, del ti. Gjysh, për por dha, legendi. Po ki që asti me dalion e me talion ty këto sova madia? Qu e të përshkëm të qika quet, O një pijem, qu e bën mi gati qizmet? U bo Gjysh, që përshkëj? Ploku i keq, plak i keq, së pra gërdi se me purva, plak i keq. Ta shti t'kaldojnë e ty që shti bëjgoti punat. Oj, gru! Eh? Po, mi pas ka pëshur qeni puzë për pasha zotën.
Hu, ku qëm përsa mund qizme? Plak, plak, që furrak, atu lak, ka ma fak. A ti ke bo pjela dreqit, a? Ti ke dit me bo shtu, a? Dhe ju si. Oj, gru, bimi këpuc bre se qizme të bi pas ka pëshur qeni. I, po që far këpuc a ma i lësu be bi vetën po ti bi këpucat, hec mëre. Qa shkëm dhe? Shkëm, bimi shpejt. Po dhe jam, që a ti që e nërvot? Lime me kjo që kështë po përdhët. Bo? A, që a jem jem? Mirë. No? Që shtje? Që shtje? Që shtje? Po ta qa rejnon kë gjyshi si nal ke port, nga ka kërdis. Gjyshi të pithua ashtu a, marët koft. Po jëm plak mërë një për jemë, s'po mu i minjall. Po ja ka lëm gjyshi të qizët, mire. Plesh do t'mi mucë ka pak, po dire në am shele. Po e mshela me qajtë, por po zburi tam kur kus ka me hikë të mo. Aj se në shas zje kërkosh. U, dhe t'vjen mëre, se mus pja qeli dire një qeli hamomen. Ti bur jam po kujton që nuk vjen ajo piza e trenta? Dira, ku po shkojnë ti? Ujtë që atë. Unë e këqyri ku shosh. Fak, ku shka? U du mi katunit, ku shka me kam? Fiz drana vica. Je që mësjen që ti? Po që farë që e një shumë, në spani shumë. Odren! Odren, djoll jem! Qilë ma derë më nësë mërdhina? Qysh mërë mësë me qilë derën? E gruja në shpit vetë ka arën? Shmi bre, qka dhe në ti? Trus, haj, trus, shmi. Po rri, veç horë kini me nabo. Dhe të vjen drejnë ti këmë mërdhi. Oj, katastrof! Oj, qilë ma derën se di që jeni mrena! U mërdhi, u knoqa, mërdhi jo bedreq. Uj, që ka jeme, qilë ja dere, se që ta shëtë pak një djali e horë nga bërë. Bob, trus për ti që atë, as po të rriheta? Besa mërë gjysh, më s'ki kojle se sa t'je boba që kjo nuna jem ka me hangër. Hej, dhe t'vje bobi, kjo bot ka qanë. Besa mërë gjysh, më s'ki kojle se dhe që kjo gjysha ka me hangër, kesh bili. Qëp, qëp. Oj, ti humë, si së gjuk bëgjuke. O, qilë ma dere se kur t'hi mrena pa t'bollam se lo. Se kush kesh i fundit ka me kesh mas mirë ti. Qilë mërë dere se u mërdhina? O, i fatë, po shpirtin tem jav qelë deren, se në përtojle kanë me në qytën. Shuj ti, plak, shuj. A man men kur nga ka qitë baba jetë, mu e kunatën në bërë dofë pa qarapa, ha? Po vallohim kujtohet mirë, e që akum pas qek ton nëtën të i të fërku kont me ti nëzaj. E, për që ata shuj, mës falë, eq, e di unë e qka vaj. E, po mirë ko ka me po shtrikjen të mërdi, hajde në më knaqë edhe ti pa që të me. Ja, së në vijune, ku në ordën sa kati atje, po u knaqa pe që të ujtë. Këtëre, këtëre nënë, janë nisi me kësi për sftaftit. Oj, fotë! Qërgën pa ta kollë të seloh. Ku se li moga po vjenë, fiza ka ne gjatë luftës me djenë të kë. A do mja qilë dirën këtina? Kosh, po qëfar që e li mëre? I qipo për natën, a i coca qipo për maton, hajde man keton, a i coca, hajde man keton, hajde man keton. Nalo se li moga, nalo të flosëm njerë, hajde! Si e fajt? Mirë se limon! A je majl? As për ta utëfurin vratën që kime të dera? Ata s'po ma utëfurin, hesh po unë ty për ta utëfurin qëto, hajde! Ah, fare minër. Se limon ga, hajni tonë mirë? Majl, majl, ju sjeni, hajni majl. Po që farë mirë, a për shë që u mërdina për jashtë? Se bre u mërdajne?
Unë e kur nuk nath. Po ku me njërte, i ke bo tri gra? Po alla traj. Po alla se limoga, unë e kom një që burra ti boj ka dy gra. A ty që shtipini sora met e i bone tri nuk e di. A edhim pse traj, se kam thonë plesht. Njo si as njo. Dy bela, traj se faj. Unë e një burë në gra ta nuk po muj me gjithë. E botha jo të tri gra, a? A, qëre betha janë me traj, ama ti që sun të gjonë as njo, ku janë traj, bojnë edhe katra. Te haga ki dherën qelë. Unë nuk po muj me qelë dherën e shpiste, e po ta qelë dherën tonë. Se as për të hapina? Ju! Po mërdhajnë e më i fajt jashtë, ku është dreni? Po ku e di unë ku e dreni? Po s'pon përgjigjet kërkosh. Aja shtriga sigurisht është mrena. Po s'po dënë ma qelë dherën. E drenajt sa aja gruja drenit, ku është? A, gruja drenit qa ka mu gëzu ku të shetë që jorë ti. Veq ti mongi e kon, ku qka ka mu gëzu e? Psa thot ndë një gjoha? Ka me taknu një kongë. Po haj këndoj e pak? Selimoga moraga selime o. Dhe hu në radush mos rrim Prishtine. Na. E jolla nuk thah në radush pa hongrën i kaqikën Prishtine, kurën e kurës. A pëtën kaqikën e pulës atë qurës? Ku e drejnë e hongrën, shta shof që i dirë? E ma qika një. A përshet që duhet me ngu fjallin e plakon. U, selim radusha, bre! A ja kem rri për vitin e ri, a? Jam rrajnë e vavaj. E, këtë qiftelisha e ke morë? Pa për vitre, për knoj në denë sa va. Me, tala pushka, të nome? Qa, po për të jashtë? Së ma që e dherën kërkosh dhjo ljenë. Qysh? U mërdhina u bona ka qanë që të të pritë. Qysh, mërë së përta që e lin dherën? Hajde një me mund që e qilion e me... A, drajnë, bre. Hajde, selim. Hajde. A, Selim, qitelia, hajde Selim, dhe qitelin që atë jeti kërë, jepja, hajde në omërti, hajde shtu. A po të vjenë nëzët, oj gjemili, oj kaqurë. Nëzët e mire, lezët e u kënoqa që to, pa te a u mërdi dhe jashtë oj fize. Selim, quma e pituin të përma tje? Pa lirë, se balmaj ke gruja që to? Veshë dhe të në pjetisht, Selim. Allah hile kamera dhe të ja. Ja, kështë dhe një grave. Kur këtë zënë me forë për këtë punë, marvorë. Ha? Qështë ke punë në nëmë? Erdha për vitri, me prit me juve. E im shova zilës. E nuk marë qëllën derën. E prit. E kërsit në zile, a petë nuk marë qëllë shënderën. E i thersha, e nuk ma qilë shenderën. E erdhë këj prej radushe, e unë po që aty që shkesht u mërdhi, edhe apet nuk ma qilë shenderën. Deri sa erdhë te unë u bona ka qaj që aty. Qështu ke puna, Djoljen? Po, vëllaj, trajnë, to kish pas mërdhaj, nana. A kish pas mërdhaj, a? Pa. E ti, Djoljen, pëse nuk ja qilë shenderën? Po, nuk qova. Po zgudzova. E prej kubina në gudzeshe? Pe që soj fotës në në steve grusone. Eu në që me budash? Qysh do të me veprun këtë situatë? Non, apo mi nëzirë që do të apia të soj shpije? E që ako mi nëzirë në të apia të kësoj shpije? Po këta krejtë e din që kjo shpije është e jenja. Krejtë e din që ka letëzën atë. Letëzën. Fiza këllqukë. Dë me thonë, shfia kë ka në vëntemin, a? Tu. E tash, nëmë, e qka? E tash. Ju dë, apo e boni zuzën ka dole me dole për i qësoj shpije? Po, vëllohi me njëhem. Mama, që dë? Jok, atë konë thonë më zbëni pjone pa lidhje. Hecë. Hej, mos mi përzimur e prind këtë ftoft, sa ta s'kan faj? Ftoft? S'kan faj? Qu dole mi për cilëm në te bashkë? Qu? Qu, hajde, hajde. Hajde brej për cilëm.
una me ndarë se u prajsh pun a krej, diç ka vlau nga të shkua. Ja, ti pa maknu kongën. E me një dreni që po menojshe me mbo grune katërt, me shku ti kërkon heqja. Ti mu ankove, tha, këmet pa burë, thasht ne majën. Pa, a ta kënoj me njëherë? Ja, ja, parë dreni, ja me knu kongën. O, në pe ku t'vjen drejnë e knojnë. Që plakje me plak. Fota, Gjolja? Dhe të mërdhijet edhe ajo pak qatje jashtë, si kur ty që t'kan lo. Oh, Gjolj! Po jo, po s'ka më në nëmë, e, më malon më nëmë në jashtë. Apo ja kris kongës shtash le të njën dreni kongën? Pa t'ja kraj si bre? Haj! Hajde, le të njën edhe drajni? Le të njën! Po ban na ton, hajde man keton, oj coco, hajde man keton, hajde man keton, oj coco, hajde man keton, koma jote këna coco, këna traj balom, majre dje marje coco, se je kon saklom, majre dje marje coco, se je kon saklom. Gjoliam, që i sa dirëm? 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 Me sa virë të erdha coco për vitin e ri. Me sa virë të erdha coco për vitin e ri. Vit prauna traj lune coco prej fshatit tradush. Qende, qende, su shumë fëtoftu mërdhiva? Coco të pofin e gush. Nalu qëtu, nalu qëtu të tha se kur kjo pun zbot? Qërë Selim, faliminerës shumë që na keni mojnë ljufte, na keni respektu shumë, faliminerës shumë, ama nonë nuk kam qep me mangut. Qëllodre, onë nuk të nga uci nonë, ama thasht të të një moj pak. Ka mejt pa borë, thasht të të bëj grau në katërt. E nonë e kësh alip? Këpë lyp, nonën! Qua dhe ti bojë bëthë pish pistone? Ajë, e jë në kohë ka dole, bërë të selim. Ajë, se nuk i mes bistekin, e? Po mërë që të linë, e të fituit. Ajde, e, pa mo, e. Ajde, më e ti për jashtë në lajine. Ajde, më e kosh familje në e të lajine. Ajde, do të në nëjë. Pa shkati, ikë më e fituit. Ikë më e. Së, si, e. O drenë, qëllë ma poshë zotën? O ku me ta desh bre nonën, qëka të më thojnë ku me ngu? Qëllë, qëllë se shumë fëtof të mërdhiva? Njejtë si kur ty qështë ka leonjash dhe të mërdhijet. Mirja të do. Mije një. Qëllë ma more derën? Lejtë të mërë nëse gjuna fëtoft. Qëka pa thukë bre me punë nëse? Hajë bre djolljen, hotri djollit. Me një mi dreqë. Letë hinë mërë nëse, si ja më nësi ajo. Hajë, shtenem, letë hinë mërë në. Bravo be gjyshe se gjyna, fëtëft jashtë. Hajde. Ullu shëpër. Edhe tash, mi kërku folje nonës, krej që shumë ke thonë atjet e dira tash nonës. Falë nonë, di që o konë gabime jam, mo nuk më dohë, as njëherë. Nuk më lënë mo për joshtë, a? Ju, as njëherë, mo, së ndohë. Po ta folje. Qashtë? Dhe që mo nonën tonë më smenguë. U bo. E dhe leni mo këto sene, te presëm vitin e risë në shkëj, dhe më në shku më aftë. Shërë një muzikë qëtë. Shërë e shërë. Hajë.